La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Çfarë do më thon? Do më thon përzierja e dëshirave të Allahut në çdo të vogël dhe të madhe në jetën e njerëzve. Kjo është definicioni që nuk mundet dikujna mi i dhanë hapsirë me lujt me fejnë Allahu Gjeli Gjelalu. E shojmë njerës tojnë, islami për qemë Allah, islami jam u ka njeri mirë, islami jo paqë, islami është me dhanë lëmosh, mu kanë human, mu kanë me dhanë sadaka, e kështë më radhë, islami jam i mbajt lidit familjarë. Dhe këtë të janë pjesë të islami, për nuk u islami. Të janë këtë pjesë të islami, për nuk u ishtë islami, aj. Edhe kështë më radhë për definicioneve njerëzit në bazë të krahinave dhe në bazë botë kuptimeve dhe shkollimeve që ka i ka njerëzit. E që ka islami? Që ka islami? Që ka është interesant? Në studimet e përëndymorve, filozofave të evropianve, qëfar thonë? Në musliman në botë ka studime praktike të cilat janë objektive. Objektive do më thonë, s'ka të në ta dashni, s'ka të në ta i jemi i joti. Objektiv do më thonë, kjo mikrofon, mund është me dash, mund është me dash, objektiv, mur. Apo, ka ndonë musliman në botë ka, shëshri muslimanëve ka, komunitete. Ando janë mbi 1 miliard musliman që përkacohen në sunet vetëm. Mbi 80 milion janë shia. Shia, këto janë objektive. O, 1 miliard musliman, thonjë nëre musliman. E përmendëm neve, se si ndohen. Mirë po, çfarë thonë? Vendoja menën studimit të atyre, me gjithë se këtë studim musliman dhe kam bëhë shumë maharët. Por se disa për njerëzve, nuk ju dohët taman një mesele dërsa të thojë e dëni, por që e mëllë prej të huajve. Apo, çfarë kanë thonë? Kanë thonë musliman ka, gjamia ka, ezani thirët, e kështu me ratë prej studimeve? Kanë thonë mirë, po një pikë nuk është e arritur. Së është e arritur? Cila është ajo? Kanë thonë kështu, islami me botkuptimin e Muhamedit sallallahu aleyhi ve sellem, ata nuk thonë sallallahu aleyhi ve sellem, po na themi, muslimanët, me botkuptimin e Muhamedit sallallahu aleyhi ve sellem nuk ekziston. Nuk ekziston. Mënyra e organizuarit të jetës dhe përzierjes së islamit në çdo të vogël dhe çdo të madhe në botë tani aktualisht nuk ekziston. Apo? Dhe kjo është fatkeqësi që dikush me të parapri botkuptim, ndërsa muslimani thotë, po jo vetë musliman, xhamia, ezani, Ramazani, Kurani, jap mi zekat, eksumerat. Dhe e kur e dëgjon këta, islami Muhammed Sam nuk është praktik. Nuk është i praktikushëm. Nuk është i praktikushëm. Kemi në botën arabe musliman, sa të dush me miliona, 300 milion arab janë. 300 milion arab janë. Ata thonë, këto janë musliman, po nuk janë të praktiku islamin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dikush më thonë, po a falen ato? Falen, agjerojnë, japin zekat, japin sadaka, bojnë haq, lexojnë Kur'an, mësojnë Kur'an, studiojnë, na atje kemi studiu, të smunë do gjallar, ku studiojnë, mirë, po pse thonë studimet s'ka islam Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, çfarë kanë për qëllim? Definicionin e vjetër të muslimanëve se islami është përzierja e Zotit në përmjet zbritjet që ka bo në gjithë të vogër dhe gjithë të madhe. Me dash me e zbërthi tani këta praktikisht, mune me zbërthi gjithë të fushë tjetës. Gjithë të fushë tjetës mune me zbërthi studimin e të huajve si islami Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk ekziston. Apo? Njanit mi u përziti në kolet, atle? Atle? Jo, po do më dhonë islami Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk është e aj. Njanit mi dhonë këshire, Allahu Gjellë Gjellale ka pru një liq. Në shpijën tane, kështu, kena mu të përzije, por qemu, ta zojmë praktikisht. Përzije e bura dhe gra, muzika, apo, dasmat, me lojet të larmishme dhe të ndryshme të gjunave që ka bëhen në përbotën islame. Jo vështu, te arabët e te krejt. Me ju përzije që ati, atle, thot, që të thot? Thot, hoxho, islamin gjami, namazin gjami. Qëfar i bije kjo? Se s'tle, s'ka islam shpi. Nuk ka islam shpi. Muhamedi sallallahu aleyhi sallem i është përzi njerëzve në gjithët vogër dhe gjithët madhe. Gjithët vogër dhe gjithët madhe. Zeqatin Muhamedi sallem e ka morë në mënyrë obligative. Obligative. Sistem organizativ i ndarjes e pasuris.
Ska qenë si shmendoj njerëzit, si du a jap, si du se jap. Ja, ska qenë qashtu. Nuk ka qenë qashtu, ka qenë, pa tjetër me dhanë, andaj në e përmendëm, Ebu Bekër e Sidiku, kur ndroj jetë Muhamedit sallallahu aleyhi sallem, dhe disa prej Arabve, të cilët jetonin në periferi, apo ishin fise periferike prej Mekës dhe Medinës, qëfar thanë, i qunë letër Ebu Bekër e Sidiku, thanë, na zeqat qapna. Shiko, zeqat qapna, pare. Këtë përzijet dikush të parët, ta di së përzi shumë fel. E Muhamedit sallallahu aleyhi sallem, i zbriti një ajet, hudh min emualihim, sadakaten. Merjau parët zeqat, pastroj me to në përmjet sadakajes. Merjau, urdër. Dhe Muhamedit sallallahu aleyhi sallem e ka posë obligim mi amur njëzve zeqatin. A i di që ka i bje, obligim. Ka shku i ka thanë pasanikve me delegat. Të ka ardhë vakti me dhanë pi qësaj pare kaqë. Kjo Muhamedit sallallahu aleyhi sallem. Tani, a do në me e këshiku kjo studimi perëndimor a oj sakt? Mi shku na njani pi pasanikve. Mi do në shiko të ka ardhë a fati me dhanë zeqatin. A që të thotë? Mësëm hajde kur më këtë bari. A do të gjyshtu të thotë? Apo, nasi hatë mi a dhanë, mundet me prishtiren e kësë më radhë. Po mi a dhanë më njërë dëtirushme. Po, mu pas konë kinë kotë Muhamedit sa mi a pas mor aj. Ha? Që ka ndodhë? 100.000 arab tha nasjena mo. Nuk e dojmë këtë liq. E Ebu Bekër e Sidiku që ka tha, nëse nuk e doni këtë liq, nuk e doni fejen. A do thanë, jo, na fejen e dojna. Qiko ku njësi sa, jo, tha, na fejen e dojna. Falmi, kur dojna falmi, kur dojna agjerojna. Me dash me thanë zëqatin, le mu vet të jap, kur duone. Qa ju tha Ebu Bekër e Sidiku, dhe cilin e la Muhammed e sam khalife, zëvendës, zëvendës. Tha jo, deri sa të ma jepni qatë që ka jakin i danë Muhammedi s.a.s. Pse? Atër tha, so fejmo kjo. Nuk është fejmo kjo nëse ju manovroni vetë që ka do një të bani. A do i shiko këta shka thanë. Thanë, Islami Muhammedi s.a.s. nuk ekziston. Nuk ekziston mo. Në kuptimin organizativ të jetës. Së mund është mi u përzi njerit në gjithët vogët dhe gjithët madhe. A do i tje shef se njeri ju rritët, zhvillohet, formohet, apo, konstrukcionin e ka, këtë jashtë Islamit. Dikush thot, shumë largë gjo. A e binë pak mangat? Në shkollat tona, qysh formohet muslimani? Gjali jem dhe gjali jot. Dhe ne si gjenerat e prinderve më të vjetër, po edhe më herët, po edhe Jugoslavi, po edhe më herët. Apo, qysh është formua? Në një, na qysh jena formua? Apo, qysh jena formu dhe deformu e shumë herë? Ja, si jena deformu. Cili për neve nuk e kam pas ligjë të programit me mësu në biologi se njeri ju nuk ka zot prej ardhin e ka prej teorisë se në ka zbulue ha, Darwini prej majmunit? Kete këna mësu. Apo? Qka dhe më dhonë s'ka islam? Tanit, ka zoj. S'ka islam dhe më dhonë arsimtari në shkollë të thotë, s'ka zot? S'ka zot? Njeri e ka prej ardhin për majmunit. E tani, qka i bje ka musliman, s'ka islam organizativ si pas studimeve, ndërsa ka musliman, ja qa ka. Thot arsimtari të shkolla i thot nxansit, njeri leja të palavra janë gjëra mite se Zot ka e kështu me ra. E kua muslimani, muslimania kur ratë të shpia i thot baba, më se ngot që tu, që tu ka vime ka, së në regull kjo. Apo, meri shkencat, që atë janë kanë dëbojnë me studime dhe zbulime praktike, lej këtë gjëra. E tani shiko, na paraprin ata, i paraprin shumë i muslimanve, ato shka i studiojnë fejen, i paraprin të tjera dhe thanë, Islami Muhamedi sallallahu alaihi sallam nuk ekziston. A musliman po? E tani, a e sjellmi Islamin e Muhamedi sam, që shishkon praktikisht? Ja që shishkon praktikisht. Nuk mundet në shoqërinë e muslimanve, dikush kur do koft dikun me çfarë detyre koft ai mi alshu as publik as tinza diçka e cila e çonon Zotin dhe pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Zgjojon? Pse? Po dar sush pejgamber. Nëse ni pejgamber ka drejt mu çonu kur doje në mezhlis, çka dojna folna për ta. Apo njani e ka boni mezhlis. Edhe ka qef me fol për Muhamedit sallallahu alejhi wasallam. Po të më përmune, si duhe ngoj, këta si duhe se ngoj. Kjo fjallë, se banë më ata pengamber. E pengamber është, mësë mjë e diskutua. Kjo pengamber. Apo Muhammed, Rasulullah, i dërguari i Allahut. Apo, mbretërit e kanë kuptu këtë meselë.
Nga se mretrit me herët kanë pasë ambasador dhe sot kanë. Kanë pasë ambasador. Që të më ambasador? Delegat. Kure ka qurë një mret, një delegat, të një mret tjetër, apo të një shtet tjetër, apo të një shoqëri tjetër, dhe ka citu letër, a ka drejt ajt që ka e ka pranu letërën, më ju vërsul delegatit, dhe mi thonë, këta unë nuk e pranoj? Ja. A ka drejt, mi thonë, por rejnë? Ska drejt. Pse? Miru ma që ka e ka qua. Ti, unë se kam qua këtë letër, e ka qua mreti. Ti, si dush mi akthimet keqë, shkruje një tjetër, ne mund tanë unë ja për cili, mos anë i mirë një vesh me mretin. Andaj ka qenë ndërë komtarisht e një orë se delegatët nuk prejkën. Të dërguar, janë ta. Dërguar, pos tjerë. A i s'prejkën, që e ndu të bëhën e ty? Të ka qua i mreti. E Allah u gjelluar e qëfar tha. Kjo është dërguar, janë? Kush ka pun me këta, ka pun me muë. Apo, që kënë njërë një gjatët, a, unë e me Zotin pun mirë i kam. Ama këto adithë, kush i ka shpi këto? Apo, qka janë dosejnë e si kuptoj? Këto janë të Muhamedit s.a.s. Grindja dhe përplasja me Muhamedit s.a.s. Mosh përplasja me Allah në drejt për drejt. Qka ka faja? Allahu Gjellewala i ka thonë. Miru ti me Zotin Gjellewala. Ande Allahu te pare kjo e tala qëfar thënë Kur'an. Men juti e rësule, fekat e taa Allah. Kush i bindet Muhamedit s.a.s. të dërguarit, ju ka bindë Allah dhe e kundër ta. Ha? Va me jasin laha wa rasule. Dhe kush i kundërvijet Allah dhe të dërguarit. Qiko, lidhje, pandashme. A të ne kemi përmenë se nëse njëri thot e shedu en la ilaha illallah dhe nuk thot Muhammed Resulullah, nuk ka in islam fare. Dhe nuk i ku pranu islami as një grinc. Deri sa thoje e shedu enne Muhammeden Resulullah. Tani qëfar kanë thonë? Qiko, islami Muhammed s.a.s. nuk ekziston, a musliman ka. Dhe shiko, mere shembul shkollën. Apo, mere shembul zhveshjen. Zhveshjen. A ka ta ka dikush me ndalë zhveshjen? A ka ta ka dikush me ndalë zhveshjen? Me thonë, pi sot na musliman, slajna mu desh. Se haram. Kush? Kush mundet me ndalë ta? Së mundet me ndalë kërkush? Apo, jo në publik, në shpitane. Në shpitane. Apo, nuk mundet me ndalë. Andaj një studim që ka e kanë bëhe, prap, ata që ka i përmenën përëndimorët kanë thonë kështu. 75% nga generata e tretë emigrantëve që ka vinë të na me punu, bëhen evropian. Filani, Abdullahi ka shku në Evropë me punu për idare. Ata e kanë bëhe një studim. A me pranu, këta më se pranu e? Ka thonë prit pak, ta bëhe një studim na. Studimi që ju kanë gjerë testi, ka thonë pranoje. Pse me pranu e? Kjo mendën e kondryshe. Fejën e kondryshe. Apo, mentalitetin mundirën se si ki mendon e kondryshe ndryshe. Apo, pse me pranu me ne përzi neve, me ne turbulu neve rendin të atyne. Ka thonë pranoje. Pse me pranu 75% të generatës së tret nuk njef as një sen qka. Ka thonë babgjishi. Dhe mon, shkon Abdullahi Filani në vendet huja. Apo, dhe vendet tjera. Ky munohet, me majt pak, mës me majt, apo eksumerat, në regull. Djali vet, qalon, shkepon, eksumerat. Djali djalit, s'nje asni sen, mo. 75%. 75%, do më thanë të nipave, ato mu janë kitë tjerë. Andaj ti ishe se nuk ka masi. A ke diti? A diti kanë, që nipi është musliman, e mërmali për do një babgjish këtu pari, apo nuk intereson fare. E ata me këtë përqindje, me këtë sondaj, me këtë test që ka thonë, lejnë e tin, e dorojnë atë parin, janë i si dyti, i tretë janë joni. Kështu kanë ndonë gjërat. Andaj dhamë, shiko shkollimin, shiko publikën, apo, shiko alkoholin. Unë me thonë dikush, s'ka më shëshini musliman vë alkohol, sa du shka alkohol, sa du shpje trakia. A ka moralitet? Mos flasim me sondajën. Nga se sondajët gjithmonë janë trishtuse. Se sondajët së rejnë. Kaq janë zanë në moralitet. Kaq pijet rakia. Kaq ka kështu. Këto janë të meru se qka ka. Vetëm të na, mos flasim botën tjetër. Mos flasim botën tjetër. Apo, botën arabe. Botën arabe. E kështu me ra. Me të madhe cenohet Allahu dhe pengamberi jonë sallallahu alaihi wasallam. Në Siri, para se me ndodhë kjo prej luftrave, me përqindje të madhe
sikur muslimani që e ka bismillah, bismillah, elhamdulillah, subhanallah, një përqindje e madhe e popullit me sha Allahu në mënyrë rrugaqe, ka qenë evidente me të madhe. O rok me grujen, Allah i ne ka sha. Jo të shame në mënyrë tërthorazi, drejt për drejt, drejt për drejt. Kështu e ka sha drejt për drejt. Në sondaje, e në bërë sondaje. E kanë bërë që ka që e shajnë, Allah unë gjelë gjelalu. Kjo pika mi dhe sondaje, shikon për pytje. Miftinin si kanë orë ka shpytje, qëfar dispozit e ka që ka kjo e shajnë Allah unë të bare kjo e tala. Qëfar dispozit e ka kjo e cilë e shajnë Muhamedit sallallahu alaihi sallam. Qëfar argumenton kjo? Argumenton se studimin që e kanë bërë ata se islami më nësam nuk ekziston është sakt. A musliman? Shliman ka. Apo? Eksumerat. Andaj thamë, islami është përzirja. Më e men këtë definicioni është kështu. Islami i Allahut në tokë është përzirja e Zotit në përmjet Kur'anit dhe Hadithit në çdo të vogël dhe të madhët njëtën e njerëzve. Ti sa të qohësh, sa të të qelën sit, Allahut përzirët. Prit. Andaj shikë Allahut që ka zbit ajete të martesës, të një qahut, të shkurërzimit. Apo? Ka zbit Allahut gjelola ajete të shtetit kur ka vrasje. Ka zbit Allahu ajete të trashëgimis. Apo, ka zbit Allahu ajete dispozitat të cilat ti kur e merë, merë kështu. Njani lezon Kur'anin. Njani lezon Kur'anin dhe nuk e di kush e ka shkrujt ketë, kush e ka thonë ketë. Nuk e di gjopi Zotit. Po shtypja e pare di cila është një matematicient në Amerika tje ka pranu islamin para disa viteve, këtë fjale ka thonë. E ka pranu islamin, e ka lezu Kur'anin, jo si Allah e ka thonë. Ka thonë me të shumë këto muslimat, që ka besojnë? Kër e ka lexu Kur'anin, për shtypja e parë, fjale e parë, që e ka thonë? Ka thonë që që ki autori që ti librit, do i ka mu përzi ku të marë frim. Do i ka mu përzi muhe, kur të marë frim. Apo, kjo ka qenë për shtypja e parë. Nasi muslimane, e kena këtë për shtypja jo? A e ninë ti se Kur'ani po të përzi e ty në gjithë sen? Apo, a vesh në gjami? A vesh në gjami? Në gjami leto, se kjo e fundi të. Për nga mërë alej salatu se më ka thonë hadith. Gjëja e fundit që ka metët për islamit dhe musliman o namazi. Këtë humbët edhe kjo atër si jetë kurgjo. Edhe kjo mësë me metë mësë jetë kurgjo. Tjetë Ramazani mësë me ditë mësë ka jetë. Ama islami Muhammed dhe sëllem, i cili përzien gjithë do të vogër dhe të madhe, a ekziston dhe njerëzit? Jo, nuk ekziston. Nuk ekziston. Me faktin se ti se le me përzije. Ti nuk e le mu përzije. A dhe i thamë, shkollimi, publiku, shoqëria, apo, mëna për shembull, kamata. Sa për njerëz janë përzime me kamat? Që i thonë vetes musliman, do të shtatë fal namaz, është i përzime me kamat. Do të kjo kurxhon nuk ka, sidomos në botën perëndimore. Vazhdimisht ka pyetje, o gjë apo ne bleni shtëpi me banesë, në banesë me kamat. Pse? Ti thuaj jo, Allahu gjëra ka ndaluar. Apo s'kena çare? Po edhe Kurani s'kena çare pa ngjue. Një pyetje. Një pyetje. Andaj në jetën publike, në jetët e njerëzve dhe organizimi i tyre, sondajët dhe testet e të huajve është se Muhammed e sëllem nuk është i pari. Nuk është i pari, apo? Ndërsa musliman, të cilat me tekat e veta e kuptojnë fejen, ati ka. Ata i shofë në gjithë njëri për neve e kuptojnë fejen një farforme. Gjithë njëri për neve, ati njëri thotë, kjo nuk kopi fejes. Njëri thotë, në Kur'an shkruan kjo. Kur se ka lexuar Kur'anin? Kur se ka dëgjuar Kur'anin? Nuk e di çka ka tefsirin, nuk e di çka janë sahabët, nuk e di çka hadithi thotë, shkruan kjo në kitab shkruan. E ku shkruan? Ku cilin ajet? Kush ka thënë ashtu? Cili bi sahabëve ka komentuar ashtu? A ka thënë Ebu Hanifja jo? A ka thënë Imam Ahmedi jo? Imam Shafiui jo? Ekse më radh.